إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Të falendrojmë dhe lavdrojmë Allahun e lartësuar, ashtu siç e meriton ai xhalla xhalalu. Selamet e dërgojmë Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë besimtarëve të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij. Të dashur vëllezër besimtar, sot do mësojmë një hadith Rasulullah apo fjalët e tij, i cili është i shkurtër në rreshta, por që neve me lejen e Zotit do na jap dobi të rëndësishme për të vazhduar jetën tonë drejt Zotit xhalla xhalaluhu, ashtu siç i ka hije një besimtari. Hadithin e transmeton Imam Muslimi rahimahullahu ta'ala nga Abdullah ibn Amr radiyallahu ta'ala anhuma, i cili thotë se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Man ahabba an yuzahzaha 'anil nari wa yudkhala al-jannata falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir وَلْيَأْتِي إِلَى النَّاسِ الَّذِي يُحِبُّ أَنْ يُؤْتَى إِلَيْهِ." Thot Rasulullah në këtë hadith, ai i cili dëshiron që të shpëtojë nga zjarri i xhehenamit dhe të futet në xhenet, فَلْتَأْتِهِ مَنِيَّتُهُ, të nxjerrë vdekja duke e besuar Allahun e lartësuar dhe ditën e gjykimit, dhe të nxjerrë vdekja duke ia dashur njerëzve atë që e dëshiron për veti. Ky hadith ka që është, por që neve si besimtar na jep mësime të mëdha të dashur vëllezër. E para, forma e pyetjes që Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e bën që ai që dëshiron me hyrë në xhenet dhe me u largu nga zjarri i xhenemit, neve duhet komplet vëmendjen me fokusu tek ajo se çka po thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Çfarë duhet ne me vepru që me shpëtu nga zjarri i xhenemit, që është qëllimi kryesor i besimtarit, dhe më fut në xhenetin e Zotit. Cilat punë janë ato? Mësimi i parë të dashur vëllezër, pra është ky fokusimi dhe vëmendja mi u kushtu haditheve të Rasulullahut, kur thotë ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të më kushtu vëmendje, sepse ai la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, nuk fol nga vetja e tij, po është shpallje nga Zoti. Kur thuhet ka thënë Allahu në Kur'an, do të më vendos vëmendjen, sepse Allahu për neve ka zbrit. Mësimi i dytë që është të rëndësishëm është që ky hadith na mëson objektivin kryesor të njeriu në këtë dynjë. Qëllimin kryesor për çka është kriju njeriu në këtë dynjë. E ai është shpëtimi nga zjarri i xhenemit dhe futja në xhenet. Ky do të jetë qëllimi jon pse jam ardhur në këtë botë. Sepse Allah azza wa jalla thot në ajet të Kur'anit që është konform këtij hadithi që ne e lexuam: "Faman zuhzi'a 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz." Ai që ka shpëtuar, thot Allahu, nga zjarri i xhenemit dhe është futur në xhenet, faqad faz, ka fituar. "Wa ma al-hayatu ad-dunya illa mata'u al-ghurur." Edhe nuk është dynjaja vetëm një përjetim mashtrues. Pra kjo hadith dhe kjo fjalë e Rasulullah neve na i tregon se cili duhet me qenë objektivi jonë në këtë dynjë, cili duhet me qenë qëllimi jonë primar në këtë dynjë, cili duhet me qenë renditja e prioriteteve në këtë botë, 1, 2, 3, 4. Sepse shpesh ndodh që prioritetet ne nuk i dim se e marrë në këtë dynjë. Prioritet të shumica njerëzve është dynjaja, është pasuria, është si me bë mall, si me dal dikon, si me fitu atë dhe këtë. Kjo është prioriteti numër 1. Prioriteti ahiretit nuk nxen vend të shumica njerëzve, as fare hiç. E kjo fjalë Rasulullah na tregon që o njeri, Allahu xhalla wa ala këtë dynja se ka krijuar që ti me i përzi prioritetet. Po me ditë se jo prioriteti kryesor i jonë në botë, sepse kjo botë është bashkë e ahiretit, ato që ne mbjellim e korrim botën tjetër. E Allah po thot: "Faman zuhzi'a 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz."
Ai që ka shpëtuar nga zjarri i xhenemit dhe është futur në xhenet, ka shpëtuar. Edhe dynjaja është vetëm për jetim mashtrues. Nuk është asgjë më shumë. Prandaj ky hadith na mëson shkaqet që e fusin njeriu në xhenet. Përpos që na mëson objektivat, qëllimin dhe prioritetin, na mëson shkaqet. E ato janë tri shkaqe. E para, besimi në Allahun e lartësuar, haku ndaj Allahut. Haku ndaj Allahut. E që këtu hen besimi në Allahut, me melajket e tij, në të dërguarit e tij, në librat e tij, në ditën e gjykimit, në qadën dhe caktimin e Zotit. Pra, pa e kry hakun e Allahut, s'ka xhenet. E dyta, rrugë, hakun ndaj njerëzve. Hakun që kem ndaj njerëzve, sjellja jonë me ta, raporti jonë me ta, bën që të jetë shkak për futjen tonë në xhenet. Shkaku i tretë, sjellja e mirë, morali, etika, bën që na bën prej banorëve të xhenetit. Mësimi tjetër të dashur vëllezër, që na jep ky hadith, është që na ka dhënë një rregull të artë që neve krejt mos më i majt mend, që to me majt mend është shumë e rëndësishme. Një rregull të artë sjelljen me të tjerët, rregullimin e raporteve me njerëzit. Sepse Resulullah tha, të nxen vdekja duke u sill me njerëzit ashtu siç dëshiron ti me u sill ata me ty. Kjo është rregull i artë që ne duhet me e marrë dhe me përveçsu, që mungon në mesin tonë. Raportet që i kem me zveti mungojnë. A kem sjellje të mirë ndaj njëri tjetrit? Çfarë raporte kem me zveti? A gënjejmë njëri tjetrin? A mashrojmë njëri tjetrin? A e prejmë bes njëri tjetrin? Sepse ky hadith na mëson që për me hyrë në xhenet duhet me u sill me njerëzit ashtu siç dëshiron ti me u sill ata me ty. A dëshiron ti dhe unë që me na gënjy dikush? Jo. Ky hadith na mëson që duhet me lanë gënjeshtën. Sepse dhe ai tjetri nuk dëshiron që ti me e gënjy. A dëshirojmë ne që na mashtron dikush? Pa dëshim që jo. Edhe tjetri nuk dëshiron që ne ta mashtrojmë. Na jep mësim që duhet me e lanë mashtrimin. A dëshiron ai tjetri që ta prejmë në bes, ta ham mallin e tij me pa të drejtë? Normal që jo. Po dhe ne nuk dëshirojmë që dikush të sillet në atë formë, në konform çu ne sillemi ndaj atij. Prandaj dashur vëllezër, ky hadith është i artë, na mëson raportin mesin tonë. Raporti që neve lën shumë për dëshiruar mesin tonë në popullin tonë, sepse neve fundja fundit një shumicë dërmuese në mesin tonë i këshir veç punë të veta, fare si intereson për tjetrin. Fare nuk i intereson, më rëndësi është ai vetë me arrit në jetën e tij. Ai hyn hak dikujt, a e shkel dikon, a e nënçmon dikon, a e përdhos dikon, fare se ka të dert se ka hiç. Jo, dashur vëllezër, nuk është rruga e xhenetlive kjo. Rruga e xhenetlive është me ia dhënë hakun Allahut më së pari, drejtat që kem karshi Zotit tonë që na ka kriju, të drejtat që kem ndaj krijesave, njeriu dhe të gjitha krijesave tjera, dhe raportet mes neve dhe njerëzve. Sepse po shihni edhe vetë se çfarë kem ne raporte mes neve. Të gjitha raportet, një shumicë dërmuese janë të ndërtuara mbi interesat e kësaj dynjaje. Në moment që shuhen interesat e kësaj dynjaje, prishen raportet mes neve. Sepse baza është e dobët. Kur ndërtohen raportet në bazën e imanit, në bazën e islamit, në bazën e dinit dhe dashurisë dhe Allahut të lartësuar, raporte vëllazërore mes neve, ato nuk prishen kurrë, sepse qëllimi jonë është që me shku së bashku në xhenet, janë raporte të shëndosha, të pa interes, raporte për hir të Zotit. Prandaj dashur vëllezër, gjitha na mëson ky hadith Resulullah sallallahu alaihi wasallam që është i shkurtër në rreshta, por i madh në domethënie që neve na jep mësime mëdha se si ta vazhdojmë rrugtimin tonë drejt Zotit ton, duke i dhënë mundin maksimal për të kryer ato që Allahu na i ka obliguar, për të ndaluar nga ato që na i ka ndaluar, sepse kjo është haku ndaj Zotit, dhe për të kryer hakun ndaj krijesave, për të sill mirë me ta, për të thirrë njerëzit në fenë e Zotit, për të urdhëruar për të mirë dhe ndaluar nga e keqja. Kjo është haku ndaj njerëzve dhe mos bërja padrejtësi ndaj tyre dhe sjellja e mirë ndaj tyre
ashtu siç ne dëshirojmë që të sillen ata ndaj nesh në mënyrë që ta shohim xhenetin e Zotit xhalla xhelaluhu, ta rregullojmë brendësinë tonë, zemrën tonë në raport me Zotin, në raport me krijesat dhe në raport edhe me krijesa tjera të cilat janë edhe kafshët. Ne elusmi Allahun xhalla wala që ta rregulloj raportin tonë mes neve dhe Zotit, ta rregulloj raportin tonë mes neve dhe krijesave, na bëj që të sillemi mirë dhe butë me të tjerët, ashtu siç dëshirojmë që të tjerët të sillen me neve, duke lutur Allahun azza wa jall që të na bashkojë në xhenetin e tij ashtu siç na ka bashkuar në këtë xhami. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.